Qyr shtremt. Bilem edhe kong jon mundu me qit. E kom lexu vargje thot Azem Bejta Azem Galica ta pa sherrin krejt Drenica. Çka është qëllimi i këtyne fjalëve? Pse a thu? Pse po të kallxoj? Qëllimi i atyne fjalëve ata që kanë fol atje ata s'e kanë dashtë Azem se Azemi ku nike që Bën munafikie është di shpiun pindo është i asisht Azemi e hiqke Zenel Gradicën ata e ka vra Azemi e ka vra edhe kur e ka vra ka kajt se i ka thon ai që po më duhet me shku me ta ani hajt veç kqyr mos mos mi prek ata çka bojkanak te ta e di çka ha bukë rrije. Hajt hajt ditë prej dite kur shkon te njoni Azemi i thon s'don me dhon bukë thot Azem thot bukë po t'dhom thot veç pasha Zotin jemi ngusht pej kuj pej Zenel Gradice çka po edhe e thret Azemi ato shkon kur shkon Zenel Gradica ai kapuç t'zi edhe po i thot nejse unë tha merhaba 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 çaush tha merhaba. Tha pse more çaush tha po mi ngu sa ti mu tha ata jatakxhit ata që po ha po pi unë te ta ai tha Azem tha duhet tha me dit tha pak tha me bo tha i ti bor tha kit kapuqin e zi e aj tha t'ja bofsha kështu kështu kapuqit zi kap alltisë se vallahi veç ta kom dhon besën që pa pa të kallxue nuk të vrasë se që tu të kisha vra nesër e ka vra. Edhe ka kajt. Pse po kan Azem, masi e vrave, pse e vrave dhe po kan, tha po kaj tha se po m'bjen inati pej tjerve, e di pej, pej këtyne, tha po m'bjen inati, tha, na, shqiptarët, nër veti. Edhe ka pas vra Kallecin, vetë 13-in, dhe ato në Krasaliq. Azemi, ku nike, që po bon A di munafikia diçka ai ato iri e kish ato e hiqke ta munafikit po në hesap ti ka pas njeri ja ka mjekrën ja ka thys u kon plak me mjekër edhe i ka thon me të vra çka me të marr n'qafë ty për një qibrit dhe mori. Axha Zenel.